Shkurtimisht do ndalemi te titull, më pas do kaloj më njëherë te i ftuar. Kryeministri Rama kërkon edhe njëherë që KFOR-i të marrë urgjent në kontroll veriun e Kosovës, që situata atje të mos degradojë. Sipas tij, në vend që Prishtina të fokusohet në sfidën me të cilën po përballet, merret me kritika ndaj tij në rrjetet sociale. Rama tha se KFOR-i dhe NATO është një forcë jo pushtuese që ndan territori. Milan Radojqi shpranoi se drejtoi sulmin terrorist në Bajnës, ku vra policia Afrim Bunjaku dhe tre sulmues. Ministri Zveshla publikoi pamjet e supervilës të fortifikuar të Radojqiq, si ajo e Pablo Escobar. Policia sekuestroi një arsenal me kamera, dron antiplumb, një varg dhe mjetet të tjera mbrojtse në distancë. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se kishte biseduar me sekretarin e shtetit Antony Blinken, i cili e kishte paralajmëruar për masa pas ngjarjeve të fundit në veri. Vučić tha se kishte shprehur kundërshti duke i quajtur gënjeshtra pretendimet e Kurtit. Të penduarit e drejtësisë po zbardhin krime të mbetura pa autor nga Petrit Liçi tek Mariu Stafani, Report Televizion, si listën me emrat e 18 vrasësve që bashkëpunuan me drejtësinë dhe fundosën me proba të reja bandat ku bënin pjesë. Familjarët e viktimave të gërdesit kanë kërkuar që në gjyqin për Fatmir Mediun të merret edhe dëshmia 12 personave të tjerë, mes tyre Spikasin, Efraim Diveroli dhe David Pakauz, drejtues të kompanisë amerikane që binin municionet në Gërdes. Duke paraqitur si Erion Veliaj, sërish Florian Gjergji tentoi të mashtrojë një biznesmen. Prej mashtrimit ishte Aleksandër Gavoçi nga Shkodra, të cilit ju kërkuan 70.000 euro. Vendodhja e Gjergjit nuk dihet, ndërsa 4 u arrestuan. Mbrëmja muzikore, emocione dhe jeta në këngë solli për publikun hitet e autorit italian Mogol. Për Report Televizion ai thotë se në Shqipëri ndihet si në shtëpi, ndërsa rrëfeu letrën me autograf dhe versimin që i ka nisur Papa Francesku.